Rallë kanë rrymë e më shpesh jam të. Me këtë halë po përbalet një lagjë në janjivë të Lipjanit që nga Mesjava e shkuar. Kemë probleme edhe më herë, po petë mërkurës për cekmi, që kjera probleme me rrymë në kanë djegë orat në përshvija, përshka probleme me të kekit. Se janë telat më në fazë kënina, i kanë hekë telat e rrymës, i kanë morë këta të kekut, më nuk i kanë pru Problemet me energji elektrike i kanë tash e dy vjetë, por si pas opës, gjendja u bë edhe mon serioze, pasi vetëtima e goditit të mërkurën e kaluar këtë shtëpi, duke dëmtuar një sorët dhe pajisit tjera të rrymës. Asa në kesa si pas ti nuk lam pa bërë. Këna bua në kesa si këtu nuk orë kur kosh. I qoj më dhim e krym nuk u kry korë. Mirë po këtë e më hojnë në kets, që thonë se kanë manë masa në kohë. Me të marë informatën për djegjën e njësorit elektrik në shtëpinë e konsumatorit në fjallë, ekipet e ketë skandal në vendin e njarjes për të bërë vlerësimin e situatës të shtunën e kaluar. Konsumatorit i është ndëruar njësor elektrik dhe i është këthyër furnizimi regullt me nërgjë elektrike. Shtyllat e rymës nërkash një banor tjetër i shetë rezikshme. Ka vite që është i peshtë kështë rymë. Bandera, sene, po rezik edhe për thmimë. Përveç energjis elektrike, banorët e kësaj ane kam probleme edhe me kanalizime dhe zgjërim të rrugës. Kësia, marimu,